Mlefin që kanë ndaj francezve shfryn të kyxel. Me këtë veprim ndaj simbolit kombëtar të shtetit evropian, pjesëtarët e regjimit që me grushtet erdhën në pushtet në Niger të Afrikës dashën të tregojnë se më nuk duan ushtrinë Emmanuel Macron në vendin e tyre. Për më tepër, ata akuzuan presidentin nga Parisi se nxiti kundërpushistëve, disa lider afrikan, të cilët kërcënuan me përdorim force leadershipin e grushtetit për ta kthyer pa kushte me patjetër në pushtet të hënën presidentin e rrëzuar Mohamed Bazoum. Pavarësisht ultimatumit, ushtria që mori shtetin nuk e ka ndërmend të lëshoj pa. Forcat e një fuqie të huaj janë gati të sulmojnë Nigerin dhe popullin e tij, në koordinim me ECOWAS dhe grupet e armatosura terroriste. Këshilli kombëtar për mbrojtjen e vendit paralajmëron kundër çdo ndërhyrje në punët e brendshme të Nigerit. Si veprim të parë, ushtarët kryengritës mbyllën hapësirën ajrore të vendit derisa kërkuan edhe ndihmën e mercenarëve rusë të grupit Wagner. Përballë kërcënimit të ndërhyrjes që po përgatitet në një vend fqinj, hapësira ajrore e Nigerit është mbyllur nga sot për të gjithë avionët deri në urdhra të mëtejshëm. Burkina Faso dhe Mali paralajmëruan se çdo ndërhyrje jashtme ushtarake në fqinjin Niger do të konsiderojë edhe shpallje e luftës ndaj tyre. Dy këto vende përjetuan edhe vetë më parë grushteta.